Disponimi i evropianëve që në Unionin e tyre të pranojnë vende të reja është jo fort shpresdhënës. Kjo sidomos kur bëhet fjalë për Kosovën dhe 5 shtete tjera të Ballkanit Perëndimor. Në një sondazh të Këshillit Evropian për marrëdhënie të jashtme në 6 shtete anëtare të BE-s, të cilin e publikoi të martën gazeta britanike The Guardian, vetëm 20% e respondentëve përkrojnë hyrjen e Republikës Kosovare në BE, kurse 37% e të anketuarve ishin kundër. Pak a shumë me kësi përqindje qëndrojnë edhe 5 republika tjera ballkanase. Më skeptikët në këtë anketë ishin austriakët. Ministri austriakë për Evropën foli për këtë kur erdhi për takim në Bruxelles në Këshillin e çështjeve të përgjithshme. Ne në Austri diskutojmë haptas gjërat. Nuk është diçka për të çuditur që me zgjerimin e BE-s, që dikur mund të ketë ndoshta 33 vende anëtare, ka brenga dhe frikë, sidomos nëse bëhet fjalë për një vend si joni, që për 10 vite paguan neto dhe ka bërë shumë në këtë aspekt. Ajo me gjitha thot se Kosova, Shqipria, Malizi, Serbia, Macedonia e Veriut e Bosnia janë prioriteti Vienës zyrtare. Sidomos kur bëhet fjalë për Ballkanin Perëndimor, Austria gjithmonë qëndron në atë që këto vende nuk duhet të lihen prapa. Si pas sondajit është Ukraina jo që gëzon për krajen më të madhe të anketuarve që të bëhet antare e reje Bashkimit Evropian, i cili për momentin ka 27 vende antare.